Unë ti të kisha thonë, kakaleci deti. Ja, kakaleci. Më të ndrëna fill nuk je. O, Zot. Langi është lang. Ai bëhet pe tamblit, pe qumshtit. Këshyre, këshyre. Jo, po duket, tjetër. Ah, e ka specie edhe langin e vet. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Letje. Edhe unë. Qysh je basaj drejt? O, Zoti i madh, o, Zoti i madh. Mirë, faleminderit. Zoti i madh, normal që o Zoti i madh, kështë ka thonë që i vogël. Po kriju se kësaj botës. Qysh je? Mirë, mirë, Qysh je tu faleminderit. kalu? O, Allah, zgjate, zgjate. Une e kom pa një intervistë tonën që ka bë bujt madhe, kur i ke thonë kryeministit shqiptar në aeroportin e Vlorës, çka i ke thonë edhe çka të ka thonë? Më ka thonë, kjo është gjenia. E çka i ke thonë ti? Thash, nuk e di. Kur ke ardhë, tha, sefte, tha i pari, tha, i këtu, tha dhe si të kanë trajtue, thash, besëm apo jo, nuk po muj, thash, me respektue, as sa po më respektojnë komuniteti i Vlorës, i Novoselës edhe gjithë fshata, tha, faleminderit shumë. Ti punon në Bregdet. Po, afër Bregdetit. Okej, afër Bregdetit. Nëse kre ujit tani. Jo, nëse po afër Bregdetit. Okej. Tani. Qysh është jeta në Bregdet sot? Pa aty ku jeton mbreti, nuk është keq me jetue. Si mos me zgjatë shumë aty. Shumë mbreti? Po mbreti është mbret, po unë jam afër tina. Këshyre, këshyre ti afër mbretit, a? Po, zoti Kushtrim, dashta me tregu diçka nëse nuk e din. Fal, fal. Nuk ka sekrete. Po mushët në mendje që një ditë do të bona bim ujore. Ti, a? Vetëm pse, vetëm pse. Ani vetëm pse. Vetëm pse. He? Se çdo ditë shkoj aty unë. Allah hile am kallzon, cilla bim ujore ki qef më ba? Çdo bim. Po cilla? Çdo bim. Unë ti të kisha thonë, kakaleci deti. Ja, kakaleci. Më të ndrëna fill nuk je. O, Zot, o, O yll me rema, po më thuj. Shkoj na pyetjen e tjetër. Pyetja tjetër është kjo. Nëse ti po të mundësia mu kanë gjallesë ujore, cila gjallesë ujore ishe ba? Njeri. Njeri? Se nëse thua ashtu, atëherë je mbi ligjin e Allahut, se Allahu i ka ligjet e veta edhe ka krijuar krijesë, e jo bim. Shkojna me tjetrën. Nëse je mes elefantit edhe ujkut, cilit e cila je ti? Unë jam njeri mesin e shtazve. E cila shtazë ki marak? Asnjë heq. Pse? Delet ka pak thënë që është delja është me loqe. A ja hamishin delnës? Kur heq? A ja hamishin lopës? Nga një herë. A ja hamishin viqit? Nga një herë. A ja hamishin kalit? Kur heq? Seriozisht? E shka han ti? Bukë e langë speca edhe pasol. Speca, e nëse lopa i kish hangër specat, a i kishe hangër lopë? Jo, se e ban qumshin e djeks. Shkojna. Vesh pak, pa me lang edhe speca. Specat me lang djathi, apo me lang, lang, taman lang, lang, lang speci? Langi është lang, ai bëhet pe tamblit, pe qumshtit. Këshyre, këshyre. Jo, po duket, tjetër. Ah, e ka speci edhe langin e vet. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk e zot. Pasha zotin, unë e di që... A e ke përgjit në herë spec? Gjithë. A e ke po që e qet langin e vet speci? Po e lonë me ujë, tani duket që lëshon një nyre, po nuk është e vërtet. Seriozisht? Jo. Specat janë të njëjtë. Mendo ti që është. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, sepse ko ngjyra, ngjyra. Specat janë djeks. Nuk është e vërtet, ka edhe pa Jo, djeg. ka edhe Ka edhe pa pa djeg, djeg. bro. Specat duan loj, nuk janë gjithë njësoj. Kur? Gam, unë e sa herë që shoh ty, Po, kujtoj. mushta me shumë energji edhe E di. seriozisht, E di, jeni e di. njeri shumë fani. E di, e di. Cili është ushqimi yt i preferuar jo i detit? E ngoj drizin. Ushqimi nuk takona kur si e unt, kur i e unt me krep e han. Këtë Gam, më i shkon Miradia një ditë. Tha që shmet që ka vetë pa bukë, dhe i tha që ka vetë, hajde se ma vën e hajna me mjalta, dhe në fund ma vën ta e qetë djathin, dhe dhe të ku është mjalta, dhe t'jevë, dhe që këtë djathi do këtë si mjaltë. Se ka rrëk unja. Normal. Gustin, edhe është e vërtetë se këtë sene i din të ke pas kontakt. E seriozisht, cili është ushqimi yt i preferum? Çka të m'hahet e ha, kur se E shka të hahet ty? Çka të m'hahet? Shka shtin barkën tënde dhe ngojën tënde të bukur dhe të ëmbël? Gjitha që i konsumoj, asgjë zarar nuk më ban. Asgjë zarar nuk më me shtin gojë? Ka diçka që ta prish gojën? Ta prish, po se shtin ato. S'ka sa prish tash ne. Seriozisht, pitja me kompira mu ma prish gojën? Po ti tjetër je, unë jam tjetër. E, a han ti pite me Po, laknor? Po, më na qit pite me laknor. Pite Po, me jo, laknor. Pra, jo. A ke hangër pite me gjizë? O zoti ma, me djath. Me djath? Po, se gjizë përdorin në Shqipëri aty. Ah, Po. sa ti vëlla na gjizën e përdormi. Ngam. Çka ju kishe qitë me hangër gjithë njerëzimit? Nëse ishe kanë e, mu veti, Ushqim, po cilin ushqim? librin. Librin. Po, pro. A hahet libri? Nuk hahet po ushqesh, truni ushqehet, Bravo. veç pak të kryne se ka ushqehet truni? Të kryne se ka mundësi. Truni Po. ushqehet me anë leximit, kurse Bravo. kurse barki me anë pasulit. Shkojna. E nëse s'ka pasol? E hojna me kumpira. E nëse s'ka kumpira, mos Jo. t'i zdo vira. O, Jo. Këshyre, këshyre. E, veç pak, veç pak, veç pak. Ka shku në Double D me ble Ble kum. kumpira, se ja zuni bira. E, nëse ka shku në Mozeqin me ble patligjana, shka u ba? Se ja ka hangër nana. Muzicina atje në Shqipëri. Muze, a, pse ka Mozeqin edhe në Shqipëria? Atje mas pari tani kanë kopju, kanë lënë kanë se Serios, a dy Mozeqina janë, a? Zëqine. Jo, vëlla, unë e di veç një Mozeqin. Jo, po nuk je dalë të manina, se janë edhe dy rrugë në Vesella. Në Vesella, Po. moment himjen, Lor, në Vesella të Maxhuni. A ke Po, dalë jashtë po. Prishtinës a ju? Jo, vëlla, po, s'kam ju. dalë, jo, Po jo, shifet, jo, na, jo, na, po kam Prishtinën, a? Po shifet. Kam Prishtinën, a? Jo, në qendër. Unë e keshe e në lopë të fështë. Ngam. Hajde. Pyetja jeme sot është kjo. Edhe te kemi një mu. Ngam. Pyetja është për këtë zotnin. Që kshi i heki syzat? Ngam. Po të pengon kamerat. Jo, më, jo. më. Ngam. Nëse ti po të mundësia, nëse ti po të mundësia me shku deti mund la, çka ki me pa? Se ti në deti jeton, Po çdo ditë. po çka? Çka? Edhe një herë. Nëse shkon deti mu la, Po, e- çka ki me pa? Jam det. Ujë. Uj? Nëse- Çfarë ujë ishe? E ujt, ja, kujdes. Ujt e merr ngjyrën si Çfarë uje? Je, ujt e merr ngjyrën sipas e, dverr. A di pse? Për shkak se, për shkak, jo jo, për shkak se rezet Rezet e gjithë. e qiellit i bin edhe mendojnë njerëz Ultravjetësve, ultraviolet. Po, se sipas enës e merr ngjyrën ujin. E di ki kimisti, nëse kon kimi ka mësu, nëse Po jo. ja, dëshë kom pas. Po, Dhe po shifet, tjetër. E çfarë uji ka deti? Ujë të lartë normal veç me krep është. Është uji i njelmët. Je i gjelbërt, E pse është uji i gjelbët? sepse shkëmbin aty ku treten, e nga aty vin edhe formohet kripa. Kush vin? E, që e, gorët bohen Jo ujë. dizimi. Okej. Qysh je? Mirë. Cili është ushqimi yt i preferum? Ha? Pasol. Edhe ti pasola? Shqiptar këtë pasola. E ha mishin ti? Me shtat, po. Pasol A kjo, e ha mishin e thote, se kjo pe ha ka mishin e thote, e han? Po që është një pasol be? Amo, amo me gjithë me... Me gjithë me mish njom, më shala ma mirë. Ja, mishin e një po me gjithë. Një vetë të shtëpia, një se vetë isha vat një nuk e di të një këtë. Një thashon. Një bre tjetër ai, një një. Mish, po i një më kështu ta prish lopën për momentin. Tjetër është aja, tjetër. E jo të dashur meq, rrini me neve se gjonat e mira i sjellë veç na, mos të hina fellet. Që me.